Në qoftë se nafta është një produkt që shitet falas, jepet falas, në Shqipëri ajo do kushtonte 1100 lek. Ose 1.2 euro me këtë vlerë që e kanë quajtur euron këta. Sepse do kushtojnë taksat e qeverisë. Ti marrim një çik me radhë këto. Akciza e naftës, këto që shkojnë për shtetin. Parat që na merr shteti ne për 1 litër naftë. 37 deri në 40 lek për litër është taksa kryesore mbi karburantin dhe vendoset direkt mbi produktin. Kjo quhet akcizë. Dhe ne kemi 370-400 lek. Taksa e qarkullimit 270 lek për litër. Teorikisht